ftesa personale për të marrë pjesë në bordin e paqes për kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, tregon rreshtimin e Shqipërisë në anën e duhur të historisë në politikën ndërkombëtare dhe lidhjet e forta që ka krijuar kryeministri i Shqipërisë me aktorë të rëndësishëm ndërkombëtar, duke i dhënë peshë fjalës së Shqipërisë në një nga krizat më të dhimbshme të botës që ka ndikim të drejtë për drejtë në paqen botërore. Dhe për këtë, opozita e Shqipërisë duhet të dalë ta falenderojë Edi Ramën që e ka bërë Shqipërinë të rëndësishme për botën dhe për aktorët më të rëndësishëm të saj, të angazhuar në zgjidhjen e një krize nga më delikatet në histori. E di që duket kërkesë e egzageruar, por vetëm kështu mund të shmangin tronditjen e shkaktuar tek mbështetësit e tyre trushplar që prisnin të zbarkonte Trumpi me forcat Delta, të arrestonte si narkotrafikant dhe të sillte Berishën në pushtet.